Përshëndetje, shikues të Ekran Kosovës. Platforma e Partisë Demokratike për konsenzus të 5 temave ka zbardhur sot të hënën. Lideri saj ka shtruar 5 tema: dialogun në themelimin e asociacionit, ushtria, agenda e integrimit evropiane dhe reformën zgjedhore. Të premten, Lidha Demokratike ka thirrur një tryezë ose ka paralajmëruar një tryezë me 3 tema, por temës së tretë, cila nuk gjendet mbrana këtyre pesëve, ka të bëjë me ato që quhet data e zgjedhjeve apo marrëveshja për datën e zgjedhjeve si marrëveshje që mund ta mbajë këtë qeveri. Kjo tryezë është dashur të mbahet mërkurën dhe sot gjithashtu Partia Demokratike ka zbardhur një po themi editorial plus temat cilat presin që të trajtohen sonte ndërmjet Besa Gaxherit dhe Recep Hoxhit. Besa, mirë se erdhe. Recep, mirë se erdhe. Mirë se erdhe. Mirë, atëherë, nëse regjia është gati për storjen që ka të bëjë me temën dhe pastaj kthehemi për të debatuar për 50 minuta në studio se çfarë është kjo dhe çfarë mendon opozita. Opozita e ka dhënë paralajmërimet e para në storjen e Klan Kosovës. Regjia, urdhëroni. Kadri Veseli e ka një plan të ri. Lideri i Partisë Demokratike të Kosovës dhe njëherë është krye parlamentar ka mbledhur 5 pika në atë që e quan platforma e tij për shtetin. Dialogu me Serbinë, themelimi i asociacionit të komunave me shumicë serbe, themelimi i ushtrisë së Kosovës, agenda integrimeve evropiane, reforma zgjedhore. Vetëse përgjetjen e zgjidhjeve për këto çështje po kërkon konsensus nacional, andaj platformën dhe ftesën për bisedë Veseli u ka dërguar kryetarëve të partive kryesore parlamentare në pushtet e opozitë. E i vetmi reagim pozitiv i ka ardhur nga partneri i koalicionit, lideri i Aleancës për Armërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj. E mirë presim mundësinë pra që me u koordinu ma shumë i gjithë spektri politikë për temat interesit nacional. Por përgjigjet e opozitës ka shi ftesës së kryetarit të PDK-s të hënën ishin kritike. Zyrtar nga Lidha Demokratike i than Klan Kosovës se platforma e Veselit është një kopje e dobët e idesë të tyre, kjo pasi që ata të mërkurën kanë thirrë tryezë me partitë politike, ku do të trajtohen dialogu me Serbinë, agenda integrimeve evropiane, si dhe mundësia mbajtjes së zgjedhjeve të jashtëzakonshme. Nga ana tjetër, vetëvendosje me deklarim të shkruar bëri me dije se Veseli në mënyrë të rrezikshme sipas këtij subjekti po i shërbehen presidentit Hashim Thaçi, duke u munduar që të krijojë ekipën e unitetit. Madje deputeti VV-s Sami Kurteshi ironizoi me platformën e Veselit derisa po mbante një konferencë për nder të ditës ndërkombëtare të librit. Nëse është për librin, po kesh ty habit mos ka Kadri Veseli platformë për librin, po s'besoj. Ftesa për takimin e krerëve partijak është dërguar dhe grupit të pavarur të deputetve që bëjnë 12 liçvënës në kuvend. Por nga GDP ende nuk kanë qëndrim zyrtar karshi platformës të propozuar nga Kadri Veseli. Besa, kjo është qëndrimi i Lidhës Demokratike, kedi që ka të thush ma shumë për platformën? Jo, baton ma shumë se veç ishtë dashë me po mundohem një analizë shumë të shkurt për paradoksin e koalicionit qeveresës që është në këtë mandat, i cili realisht jemi ofër 60 deputetëve në opozitë shqiptar, ndërsa 20, 12, 58, 22 në majorancë, e që faktikisht i mungon edhe 61, sepse lista serbe nuk është në koalicion tashme. Dhe nga kjo, natyrisht që Lidha Demokratike Kosovës e ka marrë një hap dhe unë konsideroj se asnjë parti politike e në veçanti PDK-ja nuk duhet ta këç përdori qasjen, nivelin dhe mënyrën e funksionimit të Lidhës Demokratike të Kosovës. Sepse vërtet ne tash jemi në opozitë dhe ne vërtet jemi shumë gjeneroz, ne vërtet jemi shumë kooperativ, ne vërtet gjithmonë kemi qitë para partisë politike çështje shtetërore, por kur dikush dal me i keq përdor këto kështu hapur, atëherë vërtet Lidha Demokratike të Kosovës i ka pastaj veprimet e veta. Siç jeni të njoftuar të gjithë, Lidha Demokratike e Kosovës tashmë ka bërë një ftesë edhe zyrtare për të mërkurën një takim me gjitha partitë politike, në të cilën tryezë nuk i ka prezentuar cilat tema duhet diskutojnë, sepse nuk ka dashur
edhe pse jemi në opozit, ta marrat veprim ose atë hap, duke dosh vërtet me kriju konsenzus, edhe natyrisht për një afat të caktuar dhe për caktuar datën e zgjedhjeve. Edhe veprimi i tillë që sot kemi pa, është një lojë vërtet e dobët, shumë e dobët, edhe nuk i kontribon as unitetit, edhe nuk i kontribon as zgjedhjeve të shumta të problemeve në Kosovë, e aq më shumë nuk i kontribon mos mundjes ose mos veprimit të kësaj qeverie dhe këtij koalicioni në aspektin politik, që s'po munden fare me vepru, por edhe në aspektin teknik, sepse këta s'kan të shmo as numra faktikisht për t'i kalu qeshtjet në kuvend. Dhe prandaj unë konsideroj për kundur shumë lojërave që janë bërë, sidomos nga PDK-ja, por tash në këtë aktualisht në këtë kombinim që është koalicioni qeverisës, duhet t'jon ma korekt, sepse pa opozite nuk mund të hecet as një hap tutje, edhe po e përsëris nuk bënd keq përdoret mënyra që është funksionon lidhja demokratike e Kosovës. Ne i vërtet jemi institucionalista, por gjithçka e ka kufirin. Atëherë, zoti Oti, barën e procesit e keni shtirë, ose keni dashtë të shtirë jashtë qeverisë për mes 5 temave, cilat e i patë në, ose i ndëgjuat nga gazetari i Klan Kosovës, por edhe kjo është qëndrimi që edhe me editorial, edhe me qëndrim për mes kryetarit e keni zbardhur sot mëngjes. Pse 5 tema dhe pse keni kërkuar konsenzus? Jemi dëshmitar se tash e disa vite në Kosovë është bërë një luftë shumë e ashpër për pushtet, pa kompromis, dhe mendoj se gjitha subjektet politike, diku më shumë dhe diku më pak, e kanë humbur arsyen për të qenë domosdoshmërisht në pushtet, në mënyrë kushtetuese dhe jo kushtetuese. Praktika deri më sot kanë dëshmuar shumë shembuj të tillë. Në të vërtetë, platforma e Kadri Veselit për një konsenzus nacional për shtetin, për çështjet madhore të cilat në një shtet normal demokratik janë të vetkuptueshme, mendoj se 18 vjet pas luftës është hera e parë që në mënyrë konkrete është bërë një ofertë nga opozita për t'i ofruar opozitës edhe pozitës në një tjetër kohë një mundësi që ne përfundimisht të jemi njerëz të ngritur dhe me një edukatë të nevojshme politike që për çështjet nacionale nuk ndërlidhet domosdoshmërisht kush është në pushtet dhe kush është në opozitë, por duhet të vërtet një konsenzus nacional. Në qovë se kemi fjallën për dialogun, në qovë se kemi fjallën për stacionin, ushtrin, me dhe në qovë se kemi ndërgjimet evropiane, por në bitë gjitha që do të thoja që është një teme cila duhet detyrimisht dhe vijë dhe shumë pa që shpetë, sa është edhe tema mbi reformën zgjedhore, dhe unë mendoj se nuk ka më që ka të mendohet për zgjedhë, që se nuk bëhet reforma zgjedhore, edhe do të përfundimisht duhet kuptoj klasa politike, se me politiken që është duke prodhuar, gjitha ndej po dëmtohet, në përgjithësi po dëmtohen të gjithë. Mund të fitoj dikush për qast disa muaj, mund të fitoj dikush për qast disa vota, përfundimisht klasa politike në Kosovë duhet mësoj të jetë dinitetshme edhe në raport me politikën dhe duhet të di ta mbroj substancën e politikës e cila në zhvillimin e vet duhet të jetë e fuqishme. Një pyetje konkrete. Zonja Gaxheri thatë se të mërkurën lidhat demokratike ka vendosur tri tema: dialogun, integrimet dhe zgjedhjet. E keni ditur kjo temë është paralajmëruar. E keni bër sot zbardhin e këtyre temave, 5 temave tjera, për, hajti po themi, mos ta përdori fjalin, po fjalin më të butë, për të minuar konferencën e të mërkurës, apo do të merë një pjesë, po me këto 5 temat edhe në konferencën e lidhjes demokratike? Tashi, e vërteta është se platforma Partisë Demokratike është arsye tillë është diskutuar gjërësisht në mbledhjen e fundit kryesisë Partisë Demokratike dhe aty janë dëshmitar të tjerë që mund të vërtetojnë që kjo nuk ka të bëjë fare me lidhjen demokratike. Në fakt, është një çështje, po për tek kësaj, do të jemi korrekt me proceset dhe proceset ne i shohim në media dhe gjithku tjetër që kemi një qofsim bajmen, mendoj se Kadri Veseli nuk është hera e parë që kërkon një konsenzus. Është kohë e gjatë, mbi shumë çështje që ne kemi kërkuar konsenzus, jo vetëm tani, ka qenë çështja e konsenzusit edhe për disa tema të tjera ku kemi qenë edhe në koalicion me LDK. Nuk ka të bëjë me atë. Është një pasuri nëse një parti politike ka një opus të caktuar pikpamjesh politike mbi atë se si do të zgjidhë problemet dhe ofron çështje konkretike. Unë këto e shoh si një pasuri. A do të marrim pjesë ose jo, është një çështje që duhet vendoset në
organet e partisë dhe nuk mund të them tani, po parimisht mund të them se jo vetëm Lidha Demokratike, po të gjithë ata që në gjendje të ofrojnë rryes dokumentat nevojshme, ne duhet mësohemi të gëzohemi dhe këto me ide, dokumentacione, me gjëra të tilla, politika dhe funksionon. Po desha të kthehen atë peshja e jo, konsensusit. Dhe mirë, do kthehemi prapë se kemi 50 minuta, kemi mjaft kohë, vetëm desha zonën Gaxheri apo mikën të me Besën, Partia Demokratike e ka kërku barën e procesit të shtrijet jashtë qeverisë. Dhe ju e thatë se kjo është një, edhe një keq kuptim edhe një keq përdorim i situatës duke prekur Lidhen Demokratike dhe politikën e saj që në këtë moment është institucionaliste dhe nuk donë që të arzoj këtë qeveri. Spaku, për asy se i kanë gjallat vota. Si tem, bara procesit e shtrijet jashtë qeverisë, si të duket, dhe pse Lidha Demokratike si beson kësaj këtyre 5 temave që i ka ngritë sot Partia Demokratike? Për arsye, baton falë, nëse dhe unë mund të dojtohëm kështu. Ma letë sëmë. Për arsye se këtu nuk është, s'ka nevoj kur gjo me zbulu, sepse ne nuk kemi fillu të bojmë politikë para një viti, i kemi të është dhe më disa vite, dhe sidomos Partia Demokratike që edhe Lidhja Demokratike Kosovës që kanë bajt barën e përgjësis për këtë vend si dy parti matë ndoja, ne shumë shpesh kemi pas edhe koalicione edhe shumë shpesh edhe jemi rivalt kryesor në Kosovë, por kompromise edhe unitet Partia Demokratike Kosovës ka tregu kur. Ne s'po shkojmë matutje se sa mandatin e kaluar ku ne ishim në një koalicion, që koalicioni u shbë për të vetëm në arsye, për të shku Lidhja Demokratike Kosovës në opozit dhe për të bo një mazhërant pa Lidhjen Demokratike Kosovës. Dhe u shfrydzu momentumi kur vërtet ata bon analizat dhe sondajt e veta dhe mendun me arrit një qëllim caktuar, e që vërtet edhe në atë ku kishte nevoj shumë vendi për një qeveri stabile, si kurse ka nevoj edhe sot. Por sot është me adopta se asnjëherë në historinë e rejtë Kosovës, dhe është e papranushme. Nuk është Lidhja Demokratike Kosovës e egzaltuar për të marrë zgjedhje. Sepse duhet kemi vërtet përgjësi shtetërore institucionale, ne kemi bajt vitin e kaluar zgjedhjet lokale, po mendoj zgjedhjet nacionale, kemi pas edhe zgjedhjet lokale, se cili subjekt kemi edhe zgjedhjet me anë partisë dhe këto kjo është e tepërt. Por, ku ne shohim sot mënyrën e qeverisjes dhe mënyrën se si hudhet kjo në tregun politik sot kjo gjoja platform, atër vërtet t'jap me kuptua se pa marë parasysh që tjetë vit i zgjedhjeve këj vit është i vështirë dhe i dëmshëm, me gjitha të zgjidhja e vetme është e këtyre problemeve dhe sjellës e qeverisë janë zgjedhjet. Nuk kemi arsymi arsytu qeverin, koalicionin pakice që ujune, të kësaj ti koalicioni, me hudhë platformat e tila, ta kanë përgjësin për të zgjedhë problemet e këti vendit, të cilat nuk kanë as aftësi politike dhe as teknike për t'i zgjedhë dhe prandaj duhet të jenë korrekt, prandaj duhet të përgjigjen ftesës së Lidhjes Demokratike të Kosovës e jo ta keq përdorin, sepse unë po thom shumë sinqerisht, Lidhja Demokratike të Kosovës e ka bërë një ftesë sinqert, sepse vendi është në një krizë të thellë. Ne kemi për 6 muaj më shumë skandale, se sa ndonjë veprim që i vynë qytetarëve të vendit. Prandaj nuk duhet të keq përdorin. Se Recepi tha që nuk mund të kemi zgjedhje, po nuk bëhet reforma zgjedhore. Edhe kjo është një lojë, cilën e kanë bërë partit politike, ndoshta edhe Lidhja Demokratike Kosovës, jo në mandatin e kaluar për para ti mandati, kur është vendosë që të me kusht zgjedhet presidentja atëhershme edhe me kusht për të borë zgjedhet dhe unë nuk e di prej atëherë ka stopu këj proces, pa nevojshem, pa arsyshem, dhe tashi që të kompletohet legislacione apo të ndryshimet për zgjedhje, kjo fatkeqësisht dhe kjo është përdorë si loj e partive politike, pa dashtë me egzageruose me ma shumë me mshu partiz demokratike, por
seriozisht Partia Demokratike gjithmonë ka pas mundësinë dhe ka atë aftësinë për mi bo këto lojrat dhe pa dash gjitha partitë politike seriozisht, jo për të thonë, jo për të atëqit në një platformë, po vërtet për të ullë, vetëm ja vëndë të tyre në komisioneve guvernë në Kosovë, s'ka nevoj me bo platformë për këtë qështje, s'ka nevoj me hudhë këso pika në tregë, sepse ne i kemë mekanizmet e guvernit, është legislacioni, vetëm kanë me i disa amandamente mu fut në legislacion dhe mu ndryshu dhe me qenë serios, se po ka nevoj për të ndryshimi legislacion dhe ka nevoj me caktu datën e zgjedhjeve. Kjo është me rëndësi. Nuk mundemi ikë edhe në qofë se lidhja demokratikës e Kosovës nuk po donë zgjedhje, nuk mund të funksionojë në këtë qeveri. Mirë, atëherë, Recep, para se të ti përmendësh pesë temat, edhe arsyeshmërinë se pse kanë lindë këto tema në këtë moment, me gjitha të një pikë që është jashtë kësaj, është data zgjedhjeve, parasysh se nuk mund të funksiononi si qeveri, nuk jeni taftë të kryeni punën, por për t'i arsytuar këto pika, besa për thotë se ju me gjitha të e kini për detyrë se jeni në pushtet dhe e kini mazhorancën pakic, për t'i adresuar këto tema edhe para opinionit publike dhe para qytetarëve, edhe për në marrë vendime për to. Paka shumë u mënova. Faleminderit, dhe vatonë e para ju eroj opozitës në çdo qasë që i ka numrat ta përdorë mundësin ligjore për të ardhë në pushtet. E dyta, ne duhet mësomi të respektojmë edhe të ndëgjojmë mendimin opozitës, ata e kanë mendimin e vetë shfaqen në formën se si e shfaqen. E treta, zgjedhjet duhet mbahen në rregullën kushtetuese kur do të vijë koha. Kosova është një vend perëndimor, në vetvete, evropian, me një traditë të zgjedhjeve relativisht mira në rajon, por dhe me këtë e kreva sa i përket të aspektit të opozitës. Ne duhet mësohemi që opozitën të alëm të ishpre mëndimet e veta. As një opozitë në botë nuk i vynë në dikujt që do tjetë alëate, do mësë dëshqyptë në pushtetit. Qfar kërkon Partia Demokratike në këtë razë do t'i veseli me platformë? Dhe kjo është mendoja jo që më leo të ashpre. Ne dimë se tash e 18 vjetë, nuk ka ndodhë asë edhe një levizje pozitive në Republikën e Kosovës, ku Partia Demokratike nuk ka qenë, e jo vetëm një strumbullari kryesor, por realisht stabilitetit dhe garantusi i shtetit e Republikës Kosovës. Nga pavarësia gjithë të zhvillimi ekonomik, nga aspekti social e gjerë të aspekte tjera edhe të qështjeve më të ndishme, si që në ato tregtare të raportit. Nga faktori i partneritetit më ndërkombëtare të deri të aspektet e komunave. Kjo nuk do të thotë se partit tjera, Lidha Demokratike, partit tjera nuk kanë luajtur rolin në tyre. Naturisht, Partia Demokratike është një parti e cila e kanë në zhvillimin e vetë dhe mu nuk më takon të flasë, institucional dhe ne respektojmë ashtu si është. Por platforma në fakt ka të bëj për çështjen e dinitetit të një politike dhe të shtetit Kosovës. Nuk është problemi që ne nuk mund të gjitha këto pika që i thamë, po thuaj, në një formë ose në një formë tjetër, do të mund të bëshin pa umësuar të kemi në platforma dhe konsenzus nacional. Por konsenzusin nacional është një edukat politike e cila duhet hynë përfundimisht të ne. Unë personalisht nuk është onaj penges të Lidha Demokratike, para mendimin personal është, pavarësisht se si ajo do të përgjigjet ose do të përgjigjet platformës, se unë s'do ta përdorit tash për tëm. Shiko, Isa Mustafa nuk e votoi LDK-ja, nuk ishim ne që se votuam. E kupton ti, nuk do të futem është çështja e tyre. Demokracioni nuk ja votuan ata, jo. Po LDK-ja votoi demokracionin në themi kryeministit Ramush Haradinaj ose këtij koalicion. Kjo do të thotë se unë shpresoj në çështje shumë më serioze të Lidhës Demokratike se sa të një gare të shpejtë për të shkuar në pushtet. Politika bëhet mes nesh, por ne duhet të mendojmë më shumë për brezin e ardhshëm. Ka ardhur koha që Republika e Kosovës ta ketë edhe standardet e vet në lidhje me konsensusin. Unë po flas prej 2014 deri sot ne jemi ballafaqu prej dhunës së gati të elementeve terroriste që ndodhen në dhe rreth Kuvendit, afërsisht, e deri te mundësia që sot në 2018 ne shofin në parlamentin e Kosovës, ku më mirë, ku më pak, parti politike, pozitare dhe opozitare, të cilat frimojnë me një shëndet më të mirë. Dhe kjo është në përmendimin tim një pasuri e Republikës Kosovës. Në këtë drejtim, platforma Kadri Vesedi, për të formuar ushtrin, është një çështje shumë e rëndësishme, sepse ne nuk e kemi kapur këtë çështje.
Nuk dua të them, kishëm apo s'kishëm shansë. Por në qofë se Amerikanët vinë në Kosovë, edhe thonë, për ushtrinë në Kosovë s'ka të drejtë veto askush. Për herë të parë, ne kemi publikisht një precedent në raport me, edhe me interpretimin e gjykatës kushtetuese. Kjo në mënyrë automatike, u qonë fjalë të gjitha atyre që mendojnë se mund të përdorin një veto në raport me ufërmimin e ushtrisë, se nuk mund të bëni, sepse ushtria Kosovës është ushtri egzistenciale shtetit dhe Republikës Kosovës, e cila është njohur prej Shtetet Bashkuara dhe mbar komunitetin ndërkombëtar për përprajmëtar më të zhvilluar që sot ekziston në fakt. Do të thonë, nuk është çështje kaq e thjeshtë. Në këtë pikë, partitë politike, të gjitha, duhet të kenë një qëndrim dhe s'kan pse dallohen në këtë pikë. Kjo do të thonë është ajo platforma që ne po ofrojmë. Çfarë do të thotë integrimi evropian? Jo, në rregull, integrimin evropian si vetë desha mi elaboru pak po. Po, jo, po mendoj, po elaboroj si koncept. Si koncept, si koncept, që do të thotë se në qoftë se ne themi, në kuadrat e bashkimit evropian, duhet të kemi një konsenzus nacional. Jo, kur është pyetja adresa dialogu asociacioni. Tash do pa jo pak më të cilat isha më dalte ato. Po ta kemi edhe me dy tema të cilat realisht i dallojnë partitë politike. Shumë e qartë. Partia Lidha Demokratike ka një qendrim të ri në raport me dialogun. Mundësia që ne të kemi një konsenzus në raport me dialogun a priori kërkon nuk e garanton që dialogu do të jetë kështu ose kështu. Ne do të kemi qendrim nacional mbi dialogun, sepse dialogu është i lidhur me asociacionin. Asociacioni është i lidhur me drejt për drejt me sovranitetin dhe integritetin territorial të Republikës Kosovës. Nuk ishte i rastishëm deklarimi i Hoxhait se për asociacionin do të bisedojmë pasi Serbia ta njohë Republikën e Kosovës. Beogradi duhet ta dëgjojë një adresë në Prishtinë. Në raport me asociacionin, Beogradi duhet ta dëgjojë një adresë në Prishtinë, qofshin në pozitë apo në opozitë, apo në pozitë në raport me dialogun. Beogradi duhet ta dëgjojë një adresë në raport me çështjen zgjedhore, integrimet evropiane. Janë çështje interesojnë atësaj. Megjithatë është bukur, interesojnë sepse ne kemi komunitetet të cilat, të themi, na sapo e ndëgjuam zonën, e cila tha se ju po bani me po bani e keni koalicionin me anë të themi të një pakisë ose të një komunitete tjetër. Ne edhe në këtë drejtim po shumë e nevojshme. Nuk e thash. Është vetëm. Nuk e thash. Tha keni koalicion pak keni po mirë, ajo tha jo keni 40 më fat, ai keni 40 te lista serbe. Nëse nëse do të ka konsens me Rancin, po kjo është e vërtetë. Ne kemi formuar qeverinë me listën serbe. Edhe kjo nuk është sekret. Por ne harrojmë ndonjëherë që lista serbe dhe komunitetet e kanë të garantuara pjesëmarrje në pushtet, prandaj janë gjëra që i flasim kot ndonjëherë. E para, e dyta, që ta kemi shumë qartë. Partia Demokratike për asnjë çast dhe për asnjë moment nuk ju friksohet zgjedhjeve. Nga 2014 e deri më sot ne kemi dëshmitar që thonë plesht Zotin, po e kemi edhe publikun, që Partia Demokratike ka bërë konsenzuse më të fuqishme dhe më të mëdhaje në raport me aspektin politik Kosovës. Konsenzuse? Cilat? Ka bërë kompromise. Cilat? Kompromise. Në raport me Lidhën Demokratike kemi bërë kompromise dhe kemi bërë të gjitha mundësi. Isa Mustafa ka qenë kryeministër suveran dhe në raport me Lidhën Demokratike, Partinë Demokratike, s'ka pas kur asnjë pengesë në veprimin e tij. Dhe më thënë, ne kemi dhënë kryeministrin Lidhës Demokratike në kohën, kur praktikisht Lidhës Demokratike nuk i ka takuar kryeministri në kuptimin e numrave që e kanë pas. Këtë hap të tillë të madhë, më fale, ka bërë vetëm dikur Ibrahim Rokova. Por, presidenti Rokova, kur e ka bërë këtë, i ka pas 60%, më fale. Atëherë, Ibrahim Rokova ka qenë letë të japë, kushtimisht themi, tash po flasi mbi një çështje thjesht politike, që ti kuptojmë gjëra drejt. Okay. Por kur e ka bërë LDK për Partia Demokratike çështje, kjo do të thonë se ne dikush më thotë e keni bërë për të qenë pushtet e tjera. Është shumë arsyeshme se ne jemi formuar si parti politike për të qenë në pushtet. Të mirë, faleminderit. Sapo qetësohet ndoshta. Vjen mirë që ndonjëherë po mundoni me emitu presidentin Rugova kur po ju vjen, por shumë shpesh po shkoni aq lart sa so, kur kërkoj falje, jo, në dim. Jo, pra daj edhe... Po duket... Pra daj desham me folun edhe pak... Edhe, po... pak desha të cionë. Por, do njëherë kur po porësit një edhe libra për personalitetet e juja me paratet taksa pagusve, nuk po hezitoni me të qitë presidentin Rugova një personalitet shumë keq. Po mundoni, sepse ajo është i krijuar. Dhe po e luajmë këtë pjesë anash, edhe po dalë tek ajo që u tha se një platformë e tillë është kulturë, duhet të unifikohemi. Është e vërtetë që është kulturë, por ne duhet të jemi të kulturuar vetë, të kemi kulturë vetë për të arritë një qëllim.
të tillë. Edhe këto janë çështje pastaj të ndara, kushtetuese dhe ligjore. Ne sado që mundohemi njëra tjetrës partimi thonë që unë jam ma mirë, ma e kulturuar, ma nivel, me gjitha të ne kemi përgjegjësit kushtetuse, kur jemi në pozit dhe jemi në pozit. Tjetër është që të gjithë shtetarët dhe të shohin sjellën e së cilit subjekt politik, kur është në qeverisja apo në opozit. Tjetër është që është ne duam të përshkrujmë veten. Edhe kjo nuk do në koment. Unë insistoj me thonë që vërtet Partia Demokratike Kosovës pajtohem që thatë ka qenë pjesëmarrëse në të gjitha etapat e zhvillimit në Kosovë, por edhe ka dëmtu shumë zoti Hoti Kosovën. Shumë, ma shumë se sa tolerohet tashmë. Dhe konsideroj për shkak të brishtësisë të këtij vendi, institucioneve këtij vendi, sidomos drejtësisë, është jemi në një situatë që vërtet ndoshta Partia Demokratike nuk po din vetë mu të rjekë, unë të rjekë dhe mu reformu e me fillu e me ndu krejt ndryshe, me vepru krejt ndryshe, pastaj qoftë në pozitë, qoftë në mazhërancë, edhe ne që të gjithë me marë përgjegjësit ashtu që është na impunon ligje dhe kushtetuta, jo duke i marë proceset e saktuara dhe duke i personalizu ato që kemi shembuj plot, nga ish lideri i partisë tuaj që ishte dej von kryetari partisë, ndërsa sot është president dhe harron që është president, absolutisht nuk merret me përgjegjësit kushtetuese që ka obligim unifikimin e popullit dhe partive politike, përkundër asaj ajo është më i zëshëm ndonjëherë drejt ndonjë partie të gjithave, përjashtim PDK-s, sesa vet Veseli që tash është kryetar i Partisë Demokratike. Dhe këto janë gjëra të cilat tregojnë herë pa dituri, herë jo kulturë, herë jo përgjegjësi, e që vërtet e dëmtojnë shumë vendin. Dhe jënë të patëlerushme. Ta që unë vërtet jëmë këtu për të folë për lidhën demokratikë Kosovës. Sa do që unë do të flasë e do mundohem me ngrit lidhën demokratikë Kosovës, qytetarët janë ata që do të na vlerësojnë dhe na vlerësojnë. Lidhja demokratikë Kosovës dalon nga gjitha partitë politike. Dalon shumë, sepse vërtet lidhja demokratikë Kosovës shpeshherë ne jemi gjyku edhe me të drejnë, ndonjëherë edhe nga elektorati, se kemi lëshu pe, se nuk mujmë pajtohëm kur thatë që ju qenë këni siel në frymën e presidentit Rugovaj pas ki dhonë lidhës demokratikët Kosovës kryeministri. Një lutëm shumë, na e dim të është në mundë me marë emisionin krejt për kohën që shka ardhë koalicioni i fundit PDK-LDK dhe natyrisht që ju prapë keni qenë ata që e keni ndërprejat koalicionë. Edhe jo vetëm këte, asë një palë zgjedhje, pas shpallës pavarësisë, po flasë për ato tjera, e deri me sot, Partia Demokratike Kosovës nuk ka qenë gjende më shku dhe në fund mandatit. Dhe kjo nuk është në regullë, është dëmë shumë i madhë për qytetarët e vendit, për kohën, sepse shiko, ne vërtet jemi shteti varfër, kemi pak bugjet. Por ne edhe koha na vynë shumë dhe na duhet me kapitalizu, sepse po pretendojme me pas integrime me shtetet shumë të zhvilluara, ku ata kanë trazuar e të instaluar demokracin, dhe ne për kundër brishtis tonë demokratike e historike, ne bojmë dhe lojmë vetë vetën. Ne na duhet i bojmë tre hapa, dhe i sa i bonë cili do shtetë i regionët, mos lasin për Evropën një hapë. Ndërsa ne kemi luksin, partitë politike përjashtu lidhën demokratikë Kosovës, që ti përkthej proceset e rëndësis të veçantë për vendin në personalitetin e ti dhe të bëj lojen me to e të shantazhoj do njëherë në thojës dhe të mundohet edhe faktorin ndërkomtare, tjera, tjera, e që ne jemi dëshmitar që kemi pas dridhje politike për 6 muaj në shtetin tonë. Dhe këto janë gjëra të cilat nuk i falen Partisë Demokratike as Lidhjes Demokratike të Kosovës. As atyre partive tjera që vërtet kanë moshën e njëjtë ndoshta me ju, por janë parti më të vogla, edhe për partinë tjetër që është opozitare që ka një mënyrë krejtësisht tjetër të veprimit. Prandaj me të drejtë unë konsideroj se kam të drejtë ta bëj kështu dallimin mes Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe Partisë Demokratike të Kosovës. Koha është që ne të shkojmë në zgjedhje, sepse Lidhja Demokratike të Kosovës është subjekt i parë politik në vend, e ndinë përgjegjësinë, e ka ndinë gjithmonë, edhe kur ka qenë në qeverisje, edhe kur s'ka qenë. Jo që tash ne konsiderojmë se kemi përgjegjësi, dhe përgjegjësia nga opozita është në vështirë për të ndryshu gjonat.
aq më shumë ju e theksut edhe këta se mos s'po duam ju marr kohën, por ta them edhe këtë. E theksut se nuk po don opozita ose Lidhja Demokratike e Kosovës do të kish shpall zgjedhjen. Lidhja Demokratike e Kosovës nuk po bën demagogji. Ne i kemi 27 vota. Me 27 vota qeveria nuk rrëzohet. Edhe ne e ju e kemi pa pak a shumë opinionin edhe qëndrimet e partive tjera politike, të cilat sjellën ende rreth jush, e që me pa i bogjartë një vot, ne nuk mund të rrëzojmë këtë qeveri. Por a mund të rrëni ju në kom? Nuk mundeni, sepse si kini asgjartë një vot. Edhe absurdi edhe i papranushëm për në ratë parë për PDK-n dhe ato parti tjera që janë në pushtet, të ngulin kom se nuk ka nevoj më shkun zgjedhje, për mu nuk ka koment. Në qofë se në DK-ja nuk mund t'ju rëzoj me 27 vota, për mu është absurd që ju keni përgjegjësin për t'i shty këto procese që i keni qitë në letër sa për t'bo një salto politike, që ju nuk mund t'i shty një asigjës dhe thjeshta me 52 vota. Pra ndaj ju vetë duunit përgjigjeni kërkeses shumë korekte të DK-s, të ulimin e të tryez korekt të gjithë jo me bolura politike, dhe nuk është të thone 5 pika, nuk është të thone ndoshta 10, ndoshta 2, por që të gjithë të pajtohemi dhe të caktojmë datën e zgjedhjeve, sepse ne nuk mund t'ja bëjmë juve korumin në kuvent, ta duhet ta dini, as korumin, as nuk mund t'ju votojmë ligjet që kanë të bëjnë me jetën e përditshme qytetarëve, mos flasim për çështë të mëdha. Ne po dojmë të shpresojmë të gjithë që dialogu me Serbin duhet ta ketë fundin e vetë. Por ama, me këtë konstelacion, çfarë jeni ju, jo, nuk do të pajtohet Lidhja Demokratike e Kosovës. Okej. E keni... Nuk e di tash, zonja, thash, nështë nga si ta të gjërë opozitën, edhe duhet mësomit i në të gjërë. Unë kam dëgjuar tash në nënkryetarën e Lidhja Demokratike që e lanë së shkoha për më shumë zgjedhje. Në thonë, nuk duhet futëm në punëtet në brendshme të një partije politike, po me këte duhet thëmë se janë qështje shumë të ngatruar në vetë subjektin që do shta për kërkon zgjedhje, nuk e di. Unë mendoj se ata që i kajnë vota duhet të shkojnë atje dhe t'i kërkojnë të drejtat, dhe ne duhet mësojmë me këtë punë. E para, e dyta, nuk duhet folë, është të ndeshme, së është të ndeshme. Këtë disa është të ndeshme, mi thonë dikuj të rëzohë, se të kam qef me të patër të tyra në tokë. Nuk e di sa është të ndeshme. Por, duhet të them këtë. Të shiroj, të dëgjoj këtu projektin e opozitës. Dëshiroj të dëgjoj konkretisht një projekt opozitës për këtë. Dhe atëherë të debatojmë për çështjet. Unë thash, edhe mund t'ju argumentoj këtu, nuk ka proces madhor në Republikën e Kosovës që nuk e mban vullën në ekskluzive të Partisë Demokratike dhe të partitë të tjera mështë. Natyrisht, LDK-ja bën dallim nga të tjerat, në mas, por është Partia Demokratike stumbullari kësaj çështje. Por kjo nuk do të thotë se Partia Demokratike nuk ka gabime. Zonja përmendi drejtsinë. Nuk ka asë një subjekt politik që është ndërshkuar për i drejtsisë ma shumë se Partia Demokratike. Ka pas akuza nga më të ndryshmet. Të ishin të tila, do të thotë, edhe në këtë drejtim, duhet të them, që gabimet të ndërshkuarat Partisë Demokratike dëshmojnë se Partia Demokratike e ka ruajt fuqin e shtetë bërjes dhe e ka ruajt pavarësin e gjyqësorit për shtetit. Unë nuk duhet flasë tash për presidentin, sepse a i ka këshiltarët e vetë dhe është një pozicion që duhet të përgjigjen të tjerët, por në mund flasë derisa presidenti ka qenë kryeministri i këtij vendit, më falë. Me Hashim Thaçin ka filluar realisht të zhvillimi ekonomik i Kosovës. Lidhja Demokratike nuk ka bërë në fakt në këtë drejtim, po thuaj s'ka pasur as guxim të bëjë hapat të tillë të mëdha. Ka qenë pikërisht presidenti i cili ka hap strategjinë që Kosova di të bëjë projekte miljardshe. Dhe projektet miljardshe që janë hap atëherë, edhe sot e kësaj dite nuk mund të bëhen pa guximin dhe trurin dhe e mendjen dhe urtësinë e Partisë Demokratike të Kosovës. Nuk është e vërtetë që ne kemi qenë të pakënaqur me partneritetin me LDK-n, por erdhi një periudhë kur praktikisht kishte mangësi të një vendimarrje. Që i bie sepse shkuën zgjedhje. Po pikërisht pra, se ishte një kollaps. Tash zonja mund të më thotë mirë, tash ovë do të merrni një vendim, më fal. Mund të them se demokracioni kaloi. Faleminderit Lidhës Demokratike. Por një kuptim të tillë të vetkuptueshëm unë e pres nga Partia Demokratike. Kjo është ajo që thash, nga 2014 deri më sot kemi një luftë të egër për pushtet. Njerëzit kanë ardhur në mënyrë barbare vetëm e vetëm të janë pushtet. E mos flasi për një parti e cila vetëm se fitoi zgjedhjet
a shumë më egzaltua, sa që ajo shem parë në pushtet. Ja, të tillët i kemi pasur në qafë nga 2014 deri më sot. Në 2014 në bërë shkelja Kushtetutës e Republikës Kosovës ndaj fitores Partisë Demokratike. Jemi detyruar të bëjmë konsensuset më dha. Edhe një fjalë më lejo të thëmë për Ibrahim Rogovën. Në qofë se Ibrahim Rogova nuk ka qenë personalitet i Lidhjes Demokratike. Në qofë se ju mendoni se është i tillë, e keni fyer. Ibrahim Rogova ka drejtuar procesin mbar kombëtarët e Kosovës, më fal, dhe nuk ka së drejtë asnjë parti të thotë. Unë mendoj, duhet të jemi shumë sinqert. Lidha demokratike aktuale ose kushdo tjetër që flet për Ibrahim Rogovën është një keqpërdorim i drejtë për drejtë. E dini pse? Në qofë se Ibrahim Rogova ka qenë vetëm për LDK-n, më fal. Atëherë është një cinizëm jashtëzakonshëm. Është një sosi thuash, Adem Jashari është vetëm për Drenicën. Ibrahim Rogova priu procese të rëndësishme politike, edhe atëherë kur ishte në kuadër të partisë politike, ai praktikisht diti ta mbaj një koherencë. Dhe në kohën e Partisë Demokratike, më fal, Partia Demokratike ka dhënë praktikisht standardin e të qenit në opozit. Ne duke qenë në opozit, në Vjenë, kur realisht ka ndodhur konsenzusi i parë, që është e vërteta, edhe në ombrellën e faktorit ndërkombëtar, ne jemi kohën në opozit, dhe ne kemi ndëgjuar dhe kemi qenë të thuash ndoshta opozita më konstruktive e mundshme në proceset e tilla. Por ne kemi qenë të tillë edhe pse në atë kohë kishte Kosova një Ibrahim Rogov, i cili kishte sensin edhe për opozitën. Këto an kemi edhe ne. Ne sot kemi sensin edhe për opozitën. Kjo do të thotë që me knarsin më të madhe ne duhet presim nëse opozita ofron diçka që ja vlen, përse ne mos e diskutojmë. Por nëse ti mi vën 3 pika, 2 pika, edhe e treta është zgjedhjet, më fal, nuk tu të hyj tash se ti ta prejudikoj rezultatin e ndonjë bisedimi, po nuk më duket në rregull. Sepse ne nuk mund të shkojmë në zgjedhje pa reformë zgjedhore. Reforma zgjedhore nuk është reformë 6 mujore, ju garantoj. As nuk është çështje komisionesh, ju garantoj. Se ka çështje kruciale për cilat një palë pajtohet, një palë mos pajtohet, duke filluar nga pragu zgjedhor e deri te problemi kapital që ka Republika e Kosovës me vjedhjen e votave brenda partive politike. Ç'është e vërteta? Jo ndaj partive politike, se ndaj partive politike vota në Kosovë nuk vjedhet. Domethënë procesi zgjedhor kërkon një punë shumë të fuqishme. Këtë problem e kanë gjitha partit politike, ku më pak e ku më shumë. Faleminderit. Etjera. Baton, sonte gjithsesi është ekskluzivitet deklarimi i Zotit Hoti për presidentin Rugova ose ngritja në pedestal e merituar për të. Unë vërtet jam shumë e kënaqshëm që ju mund ta përshkruani presidentin Rugova kështu. Është vonë, por spaku e keni bën një hap. Dhe Zoti Hoti para pavarësisë, nëse bënë ndërhyrje të vogël. Po urdhon. Po shkurt, nuk kam marr pjesë në konventin e karrikave pasi vdiçaj. E para, e tash e thellove më mirë. E dyta, unë nuk kam rre gjoks. Për thonë se unë jam pastarsi i ti, më fal, askush në Partinë Demokratike. E treta, i dha shembullin më mirë. Më fal, zëvesh, më të kërkoj falës ta morra kohën. Se nuk du ta marr kohën. Duhet të mësohemi ta respektojmë opozitën. E treta, në Vjenë, unë jam dhënë një shembull konkret në Vjenë. Se unë dhënë një shembull konkret në Vjenë. Në Vjenë ne kemi qenë opozit, por kemi qenë opozita më konstruktive. Ju lutem, Zotni Hoti, në qoftë se unë besoj shumë se çdo televizion i ka i rrujt në arhive në vetë deklarimet e ne politikanëve para vitit 2008, se tash smuj me cek konkretisht juve, çfarë keni deklaru para vitit 2008 për presidentin Rugova. Personalisht ju, mos flasë për të tjerët. Mun vjen mirë në qofë se vërtet korekt, sinqert, ti sot i thu këto gjana për presidentin Rugova. Por, fatkeqësisht, ne politikanët, mas matë madhe, si shoqënin në përgjësi, e kemi zakon kur njerës të mdhaj shkojnë, mu thirën ta. Por sa jonë gjallë, ingrejhim zhagë për mbrapa dhe nuk i lojmë e hecë. Dhe nuk du mullë shumë debat matutje, sepse ne nuk kemi kalu këtu 50 vite. Por janë shumë pak vite, se dhe mos për moshën time dhe tonden, për me mbajt në men, se qëfar qasë e keni pas ju, qëfar qasë e keni pas ju, kërë përfundojnë të lutem, qëfar qasë e keni pas ju për presidentin, po të kishim qenë, të lutem, po të kishim qenë atë vedishe, që të gjithë, që të gjithë, që të mos ju, për punën, ashtu që shë spjegut ju, për veprimtarin e ti, ne do kishim shku largë, pra që pak moshtë shkurt që ka pasaj, nuk ishim hecë. Ju i në ata që s'keni dashtë. Edhe sot, nuk është vonë.
ato që ka kemi, ashtu që shkemi vepru na, deri sot, her-her me gabime tona personale, her-her me padien tonë, sepse ne po ndërtojmë shtetë për herë të parë. A më dëshë zonë të mësuar, shakë për i brejnë rëgohë, her-her për specifikat e shtetit tonë, që lutëm të përfundoj, unë të dëgjova me vëmendje, dëgjova me vëmendje dhe unë të përfundoj. Her-her për specifikat e ndërtimit shtetit tonë, që është ndryshe, jo si shtetet tjera. Ne, me gjithat e ishala, po du me thonë, po shprejna kështu, kemi reflektu, se kështu që është në dëgjova ty, nuk është që s'po më vjenë mirë, s'ka rëndësi, nëse vërtet e keni me thonë nga korekësia, tjetër është me përdor studiot, edhe me mundu, nështëta me hudhë kështu fjalë, po ju lutem shumë, lidhja demokratike, ure nuk thashtë që është vetëm presidenti i LDK-s, presidenti Rugova. Biliv fatbarsisht, presidenti Rugova nuk ka met vetëm presidenti Kosovës, a është personalitet ndërkomtar. Ato e vlerëson krejt bota, e ka vlerësu ma shumë se sa na këtu mrenda. Por, ka qenë kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës. Mos e keq përdorur. As kush nga ju. Mos e keq përdorur. Dhe as nga një parti tjetër, nuk ka të drejtë ma shumë. Se që u mund që më ke këtu për balë, që kom pasë nderin e privilegjin, e sakrificën e sfide me punu me të për vitet e tëra. Dhe unë nuk e lo as kënd me thonë që ka të drejtë ma shumë në atë aspekt në filozofinë e ti dhe pretendoj dhe mundohem, nuk është e letë filozofia e ti, por pretendoj dhe mundohem me hecë në atë rrugë ti, edhe në përgjithësi Lidhja Demokratike Kosovës. Prandaj mos lëshohemi në këto, se këto e në tema shumë politike edhe shumë anësore. Ne kemi të bojmë me jetën e përdeqshme dhe kemi të bojmë me rrumullaksimin e temave shumë të rëndësishme për këtë vend, të cilat kërkojnë debat teknik, sepse aspektin politik duhet të gjejmë forcën të ulemi teknikisht, s'paku të ulemi në trueza të qenë sinqert, e pasaj politikisht të cili subjekt politik i shtrën ato gjona e jo me hudhë në media kushtimisht platformat e tila, kur ne që sa ko gatini mujo, që kemi bo këtë kërkes, kemi pas këtë opinjane, kemi pas këtë qëndrim, dhe nuk kemi cek pika për shkak se s'kemi dasht me bo pikri shqita me thonë që ne LDK-ja po i kërkon që to pika, por më ullë aty e natyrisht po insistoj prap është e rëndësishme data e zgjedhjeve ku ne bashk vendosim dhe shkojmë në zgjedhje spaku të unifikuar dhe në dit, sepse edhe jërë për përse nuk mund të funksionu kuvendi. Kuvendi me 52 vota nuk mund të funksionu. Për asë një tem, sa do relevante të është ajo, apo shumë pa relevantës? Mirë, atër, besaj që do, po e kam edhe një pytje shtesë, Recep. Sot, Zotja Abdullah Hoti ka deklaruar se dialogu dhe këto tema kanë një plan kohorë. Dhe projekti opozitës e do një plan kohor të këtyre tema. Nëse ke... Unë zonës me shumë korekësi, për duhet të apjus, cilë është qëndrimi im, për cilën ajo në nënkupton dhe se ka qenë jo i mirë, ose i mirë në raport në Ibrahim Rëgovër. Ma thoni publikisht i lutë, unë s'kam frikë. Për zotën, s'me me të citu tash. Mirë. Të dimoj dhe diska tjetër? Të dimoj dhe diska tjetër? Që është shumë më rëndësishme? Unë kam shkruar disa libra. Në kuadrë të libret Pesha Konsenzusit, kam qëndrime dhe në libra tjera për Ibrahim Rëgovër. Unë kam qëndrime për Lidhjen Demokratike, nga demokracia autentike e vitit 1991 e sot. Atë artikull që kam shkruar dikur për Lidhjen Demokratike, sot nuk ja heq asnjë presë. Jam i njohur si njëri që une Lidhja Demokratike është paka shumë fëtitu në ka pas kështu, Lidhja Demokratike ka vesh një kostum të ligë, Lidhja Komuniste ka vesh një kostum të demokratik, paka shumë kështu është problem, sepse ka qenë një gjithë establishmenti komunist që është ndru mbrenda natës në demokraci. Kështë e drejta, shikon, kjo është nësia, kjo është nësia. Për do kësë ka qenë në atë kostumin tërë, 90%, mës Atërës ka gjithu për dëkëja, më falë. Këndaj unë me të drejtë, thash, që ju duni më këthy, mi lip vetë në rëhivë, që ka keni thonë. Atërë nuk ka gjithu për dëkëja. Me pas pak konsideratë, se bëdolim kesh pasaj. Kjo qështja e Avdullaj që ju më pyëtët. Nuk janë to qështje që i ka thënë Avdullaj, në qështje që praktikisht që i kemi thënë prapë ne, po mirë që i ka marë Avdullaj. A ime si është hot, duhet këtë diçka të mirë. Por, mendoj se qështja dialogët përfundimisht duhet merë një formë tjetër. Tash mo,
në mënyrë individuale, herë-herë, kolektive, në pozicione dhe shoqëri të caktuara, janë formuar koncepte pothuaj të qarta. Do të bisedohet me Serbinë, po kjo, do të bisedohet në këtë formë, po kështu. Unë kam dëgjuar disa herë qëndrimin edhe të partive opozitare në raport me dialogun, por përfundimisht dialogu është vën është konsenzus i përgjithshëm ende, edhe pse nuk është i shpallur, është konsenzus i përgjithshëm që dialogu duhet të ketë një fund e para, duhet ndryshoj e dyta, dialogu duhet të jetë më transparent e treta, dialogu duhet të jetë më gjithëpërfshirës. Dhe çështja e dialogut nuk është çështje e mazhurancës, këtu pajtona plotësisht me opozitën. Dialogu është çështje ku opozita duhet luaj rol kapital në të. Pavarësisht do të vjen pushtet sot apo pas 50 viteve, sepse çështja me Serbinë nuk është çështje, është më shumë se sa konsenzus. Në fakt, dialogu në specifikën e vet dhe në ndjeshmërinë e vet e tekalon ndjeshmërinë e konsenzusit nacional. Se ne mund kemi konsenzus nacional, por të themi kushtimisht, ndoshta një parti që s'është në parlament, mund ose disa parti që s'është në parlament mund të shfaqin qëndrime të tjera, në dialog duhet jemi të kujdesshëm, se po bëhet një marrim me një shtet i cili për 700 vjet na ka vrarë. Dhe kjo është një çështje shumë e ndjeshme. Këtë në rregull, po sa prandaj desha më thonë që Lidha Demokratike Beca po këtu po kërkon një gjë. E ofron konsenzusin për më majt pushtet, por doni datë zgjedhore si garancë. Ne jemi parti. Këto proceset kryen brenda kësaj kohe. Ne jemi parti institucionalist. Edhe jemi parti serioze. Në qoftë se Lidha Demokratike dëshiron atë ta bëjë me Bajram, është problemi i saj. Partia Demokratike dhe opozita i ka votat e saj, i ka kuvendin e Republikës Kosovës, dhe atje ta luaj rolin e vet. Dhe ne respektojmë. Nuk ka parti në Kosovë që ka respektuar më shumë se ne ligjin dhe kushtetutën. Kur ne nuk kemi kërkuar për hir të PDK-s diçka të kërkojmë. Fakti, kërkesat e Partisë Demokratike, unë i mora shembull, nga 2014 deri më sot, ne kemi dhënë dy herë kryeministin si Parti Demokratike, jemi dëmtuar dhe jemi duke paguar çmim të shtrejtë na drejtim, e kemi harruar edhe partinë dhe vetveten në shumë drejtime, sepse projekti i pavarësisë Kosovës ra peng e orekseve dhe një pushteti të egër. Kadri Veselis ka bërë gjë tjetër, po se është munduar ta mbaj skenën politike në të gjitha drejtimet të mundshme, vetëm shteti i Kosovës të qëndroj në këmbët e veta, sepse orekset ishin për te ligjit, për te kushtetutës. Dëshmuan, zgjedhjet e funda dëshmuan këtë. Unë ta mora shembull që një parti politike e cila nga vetvetja se fitoi qa shumë forcë, ra, u shemb. Kjo dëshmon që falsiteti në Kosovë ishte shumë i madhë. Ne si Parti Demokratike kemi ditë, por ne nuk kemi mujtë që thotë popli me djek pleshtë, jarganin për një pleshtë. I kemi marë si fëmitë, e përdori shpesh, Partia Demokratike në skenën politike është detyruar të merë si një prindë me fëmi problematikë për të qitë në rrugë. Dhe kjo na ka ndodhë vazhdimisht. Oferta Kadri Veselit për konsenzus nacional është oferte sinqertë. Dhe ne nuk i theme Lidhës Demokratike, hajdi ta bëjmë reformën, por nuk do të shkojmë ose nuk do të shkojmë në zgjedhje. Lidha Demokratike ka votat e veta, ka fuqinë e vet, i ka alatët e vet, le të mirët vesh si opozit, se si zgjidhen problemet në mënyrë demokratike. Dhe këto janë çështje të njohura, s'kemi pse bisedojmë. Mirë, me gjitha të po kërkon një vijë kushtetuese, por ju vazhdimisht po thoni që kjo qeveri nuk i ka votat për të menaxhuar me ligjet dhe me shtetin. Kjo është, Baton, në qovë se na edhe sot tu, bashkë me ty, me qytetartë, gjujmë kështu topin politikisht, që e remi shemë në konkret 1-2, atër kjo vërtet nuk na falë, dështë ma shumë se hipokrizi. Qeveria aktuale ka 52 vota, nuk ka ndodhë një historinë e rejtë Kosovës, një qeverimi pas 52 vota. Edhe kushtimisht, në po tomë, heq pa më shef kur gjo politikisht. Lidhja Demokratike e Kosovës ka 27 vota. Qeveria rëzohet me 61. Edhe po qëse i marim, që nuk janë dy partit tjera politike të deklaruara qartë se janë për mërzu këtë qeveri, sepse edhe kur rëzuish qeveria, ka qenë vetëm Lidhja Demokratike, vetëm PDK, Lista Serbe, AK, Nisma, vetë vendosja bashkë për mërzu atë qeveri që u heqke për herë të parë Lidhja Demokratike Kosovës, edhe tash jeni halat të gjithë bashkë.
dhe Lidhja Demokratike nuk po e fshi që i ka 27 numra, por nuk po e fshi që është partia e parë politike elektoralisht sot, edhe normal edhe tradicionalisht. Dhe ne është të vërtet që kemi përgjegjësi të madhe, por kjo është realiteti. Në qoftë se ju pretendoni me vazhdu me zgjat jetën duke dëmtu këtë vend, dejnë këtë mas, me 52 vota, sepse LDK-ja s'po mund mi bo gjartëni, ajo është çështje juja. Por ne dhe këtu jemi kështu, jemi shumë transparent. Do të mas tryezës, do të punojmë, hapur, do të na shohin që të gjithë. Kush po mbështet pastaj emocionin e LDK-s dhe kush nuk po mbështet, edhe kësaj do t'i vijë rradha. Por ne kemi menduar se mundem me ul jo me filozofu, edhe më shprej në ana për studiot dhe vendet e caktuara politikisht, por vërtet me vepru politikisht. Sa është e vërtet që kemi çështje shumë të rëndësishme. Nëse kom kohë, vetëm për shembull për dialogun me Serbinë, i cili po pretendojmë dhe po dojmë besu që është fundi. Zotë një oti edhe këtë proces kaq të rëndësishëm, aq pa pranushëm dojnë liderët institucional të veni me e personalizu sa është skandal në veti. Ne, kuvendi, kemi nxjerrë dy rezoluta për këtë dialogun për me Serbinë, edhe që të dy heret e kemi autorizu kryeministrin e vendit më marë me nivelin e lartë të bisedimeve. Ndërsa sot, qeveria aktuale, e skandaloze është që vërtet delegon të drejtën e vetë tek presidenti e që me kushtetut ku vendit thret në përgjithësi kryeministrin. Nuk mundet me thirë në përgjithësi presidentin. Dhe ne nuk mundemi me shkel në këso gjonave ku vërtet individve të caktuar që kemi pas shembull, ju te këtë qëfar të doj, më shkumu të aku me kënë të doj, për qështje ka shtransishme dhe ku vendit mbetet i pa informuar, jo, ne duhet të respektojmë këtë kushtetut dhe këto ligje e këtë institucion, si që është kuvendi, institucioni ma i lartë i vendi, duhet të respektojmë vetë të gjitha partit politike, jo vetëm për të thënë sa për sëmë i faqë. Një minutë e gjysh, si fund të rejtë? Ne, mbeti pak duhet të ja kushtoj qeverisë, sepse kishte shumë akuza, jo përshka këtë opozita, një pjesë opozita që farëthot, po qeveria Haradina është qeveria miliardshë. Zotë Haradina ka fatin tjetë kryeministri që ka njësër dy e më shumë projekte në nivel miliardshë. Janë autostrada që po fillojnë, është energjitika. Zotë Haradina është kryeministri i parë që për herë të parë në Republikën e Kosovës kanë filluar proceset që konsumi vendor, prodhimet vendore të kenë prioritet. Qeveria Republikës Kosovës është hera e parë që po vë dhe janë në plan standardet edhe në lidhje me arsimin. Zotja Haradina ka projekte konkrete në atë drejtim. Qeveria Republikës Kosovës, në krye me Zotin Haradina, ishte i vetmi kryeministër që ja tregoi vendin Serbisë, sepse ishim lodhur nga provokimet e tilla. Kjo nuk do të thotë se që Zoti Haradina ose qeveria Haradina nuk mund të ketë gabime, mund të ketë gabime. Por Zoti Haradina ka filluar me të gjithë partnerët e vetë reformimin në drejtësi që e po nifet, në arsim, në shëndetësi, në industri dhe tregti, më në fund edhe në kuvendin e Republikës Kosovës. Për herë të parë, ne praktikisht ja humbim moreksin njerëzve të tjerë. Opozita duhet të thotë, qeveria Haradina është qeveria projekteve miliardshë. Kjo është e vërteta. Duhet të përsërisim, faleminderit. Faleminderit shumë, kjo ishte tema e sotme, me Besën të Recepin. Faleminderit. Recep, faleminderit, Beza. Beza, faleminderit. Miru pafshim.